Aderimi i Shqipërisë në Konventën për Ligjin e Zbatueshëm për Detyrimin Ushqimor ka sjell debate në kuvend mes shumicës dhe opozitës. Drafti ligjor vë në dukje detyrimin ushqimor të prindërve të divorcuar ndaj fëmijëve që parashikohet edhe në ligjin aktual, dhe rrisia ka lidhje me detyrimin e fëmijëve ndaj prindërve të cilët nuk kanë mundësi të plotësojnë nevojat e tyre jetësore. Gjithsesi, edhe për këtë ligj parashikon një vendim gjyqit të gjykatave të vendit ose të huaja, pra me fjalë të tjera që prindrit të padisin fëmijët e tyre në emigracion ose brenda vendit, që të mund të përfitojnë prej tyre detyrimin ushqimor. Kolegë deputet, a e dini ju se Shqipëria renditet ndër vendet që kanë numrin më të lartë të vendimeve civile dhe penale pa ekzekutuara, jo jashtë vendit, por dhe brenda vendit? A e dini ju se shumica vendimeve gjyqësore civile të formës prerë të gjykatave shqiptare nuk zbatohen ose zbatohen me vonesë? Unë nuk dua t'ju lodh me statistika, por do t'ju sjell vetëm vitin 2009. Dhe është statistikë zyrtare botuar nga Ministria e Drejtësisë. Në vitin 2008, gjatë periudhës 2006-2009, numri i vendimeve civile të gjykatave të pa ekzekutuara është rreth 50%. Konventa parashikon edhe zbatimin e vendimeve të gjykatave të huaja në Shqipëri për shtetasit e huaj. Pyetja ime nuk është as pak cinike, nuk dua të bëj lloj fjalës as politik. Sa është në gjendje shteti shqiptar të ekzekutoj vendimet e shtetasve të huaj në Shqipëri, kur nuk është në gjendje të ekzekutoj vendimet e shtetasve shqiptar? Pra detyrimi ushqimor nuk mbyllet në një fazë, është një proces i cili zgjat në vite, por ju siguroj që në të gjitha rastet kostot financiare janë të detyruesit që nuk është shteti, por është individi privat. Gjithsesi, më lejoni t'u garantoj se në çdo rast kur institucionet publike do të jenë ato që do të detyrohen për ekzekutimin e vendimeve të gjykatave të kësaj natyre, nuk ka paraqitur dhe nuk do të paraqes asnjë pengesë apo problem financiar. Por deputeti socialist Erjon Braçe shkoi më tej kur hodhi dyshime të forta për pamundësinë e zbatimit të ligjit për detyrimin ushqimor. Prandaj ne vazhdojmë të insistojmë dhe të themi që dakord, kjo konvent rregullon apo i shtohet gjithë ligjeve ekzistuese që rregullojnë këtë problem, detyrime ushqimore lindur nga një marrëdhënie juridike civile. Por hapni syt, sepse ka një problem akoma më të madh që po i shtohet Shqipërisë dhe që po i shtrin detyrimet ushqimore në kategori akoma dhe më të gjera se sa kaq, për shkak varfërisë dhe për shkak pamundësisë për të marrë ushqimet e domosdoshme që garantojnë minimumin jetik të çdo familje dhe çdo shqiptarin këtë vend. Por ajo që u evidentua nga debati në kuvend në lidhje me draftin për detyrimin ushqimor, kishte lidhje me faktin se si do të mblidhen detyrimet ushqimore nga fëmijët për prindrit e tyre, dhe se sa në fakt ekziston realisht fenomeni që prindrit të padisin fëmijët për një detyrim ushqimor. Gjithsesi, zyrat e përmbarimit deri tani kanë shfaqur mjaft mangësi në lidhje me ekzekutimin e vendimeve të gjykatave për detyrimin ushqimor të prindërve pas një divorci, ndërsa ligji aktual u ngarkon atyre edhe një tjetër përgjegjësi, ato të zbatimit të vendimeve të gjykatave të vendit ose të huaja, në rastin kur prindrit kanë një vendim gjyqësor për detyrimin ushqimor të fëmijëve ndaj tyre.